hapim procedurën e votimit. Kush është pro? Këshilli Bashkiak ka miratuar vetëm me votat e majorancës në mbledhjen e kësaj të njëjte, një vendim që jap rrugë administrimit të parkingjeve edhe nga subjektet private. Ky ndryshim krijon mundësinë që tarifa e shërbimit të parkimit të administruar nga Bashkia e Tiranës mund të bëhet pranë punojësve të Tirana Parking ose nëpërmjet mënyrave alternative të pagesës, sipas marrëveshjeve të lidhura midis Bashkisë së Tiranës dhe subjekteve që ofrojnë metoda alternative pagese. Kjo pikë në rendin e ditës ka hasur në reagimin kundër të këshilltarëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët denoncuan se ndodheshin përpara një konvencioni të pastër që do të rëndonte në xhepat e qytetarëve. Ky për ne është një rast i qartë, është i njëjtë me konvencionet, pasi vihet në përdorim hapësira publike dhe të ardhurat e kësaj kompanie do të vinë nga një aktivitet që zhvillohet në pronë publike. Gjithashtu rrit çmimin e parkimit për qytetarët, që dhe kajca që kanë sot e kanë shumë të lartë. E vetë një zgjidhje që grupi LSI do të mbështeste është që vetë Tirana Parking, me që thuhet që është shumë e suksesshme, krijon shumë të ardhura e tjera me radhë, ti blej vetë makinetat, gjithashtu dhe ti menaxhoj vetë të ardhurat. Pas bërjes publike të qëndrimit të tyre, këshilltarët e LSI-s u larguan nga salla, duke mos marrë pjesë në votim, ndërkohë që Partia Demokratike kishte deklaruar mos praninë e saj më herët. Por në këndvështrimin e të majtëve nuk kemi të bëjmë me ndryshim të tarifave të shërbimit të parkimit dhe as me konvencion, por vetëm me shtim të mënyrave të pagesës së parkingut publik në Tiranë. Thelbi i ndryshimit lidhet vetëm me shtimin e mundësisë së mekanizmeve të pagesës në mënyra tjera. Pagesa për parkimin nuk ndron, që tarifa e shërbimit të parkimit administrohet nga Bashkia e Tiranës. Pra meraku i madh që thoshte që kjo jepet në koncesion, ne po vendosim që administrohet nga Bashkia e Tiranës. Pagesa mund të bëhet pranë punojësve të Tirana Parking ose nëpërmjet mënyra alternative të pagesës. Cilat janë mënyrat alternative? Pagesa siç keni parë me bilet ose me telefon celular shtohet në mënyrë tjetër. Një tjetër pikë që solli debate në mbledhjen e Këshillit Bashkiak ishte dhënia e bursave për nxënësit dhe studentët e ekselencës për vitin 2018-2019. Këshilltarët e LSI-s ngritën shqetësimin e mos përfitimit të bursës nga nxënësit që edhe pse studiojnë në Tiranë, familjet e tyre nuk kanë kryer pashaportizimin në kryeqytet.